Si arrin, të Aida, vajza. Jo, si arrin, do të thënë të vajza nga Venezuela, si ku i din që në Shqipëri ka kërkesa për një aktivitet të kësaj natyre sot, dhe vin nga Venezuela në Shqipëri? Sot nuk është çështje kërkesa, sot jetojmë në masivizim dhe në teknologji dhe në digitalizim që mund të informohen. Ne kemi folur më herët në këtë studio për faqe online, të cilat ofrojnë eskorta që mund të porosi pra vajzat. Nga këtë qendrave të masazhit dhe ato të tjera. Jo, faqe online, në të cilat janë të vendosura fotografitë e disa vajzave të shteteve të ndryshme, mund të zgjedhësh edhe gjuhën të cilën e flasin, ta porositësh edhe ka raste që ata kanë një vend të përcaktuar, si rasti i vajzave të djeshme, nëse ato ushtronin prostitucion gjithmonë sepse jemi në kushtet e dyshimit, ka raste që ato shkojnë tek klienti vet. Dhe është duke marrë shumbull nga këto faqe, duke dëgjuar dhe historitë njëra tjetrës, ose ndonjëherë ka raste që kanë qënë dikur pjesë e këtyre faqeve, dhe në një moment caktuar të jetës e tyre kanë vendosur të dalin dhe ta bëjnë veç më vete, po, okay. Sepse dyshohet... Ka kanë pasur tutor, thua, më përpara? Mund të kenë që dhe të qëndra dhe masajit. Por ka patur raste të cilat më herët kanë patur tutor, pra ka qenë pjesë e këtyre faqeve, dhe më vonë kanë zgjedhur ta bëjnë vetëm këtë punë, ose duke krijuar grupin e tyre shoqëror. Për të bërë një pyetje, me që e vetëm këtu, edhe të lutem ma mbaj pak mend këtë momentin, ti thua që rrjetet sociale e kanë hequr tutorin në lojë? Pra ekspozimi në rrjetet sociale e ka bërë... Në disa raste po, para disa kohësh, në telefonat tanë erdhi një video ku ishte një shtet ose më duket Ukraina ose ndoshta nuk e mbaj mend mirë shtetin nga ishte. Po. Dhe kishte shpërndarë një video që u bë virale nëpër rrjetet sociale dhe thonte jam nga filan shtet, ofroi këtë shërbim, jam në Shqipëri, ofroi këtë shërbim me kaq para dhe ky është numrimi i telefonit. Okej. Dhe ajo nuk ishte referuar asaj që kishte hedhur, nuk kishte askund prapa vetes. Ishte vetë personi dhe në pamje. Personi edhe në pamje, po. Duke treguar dhe adresën ku ndodhej dhe të gjitha, i kishte bërë një share dhe shumë e thjeshtë sot pra. E kishte kapur policia rastin? U dërgua si rast, pastaj a vepruan as vepruan këtë nuk di ta them. Apo i morën numrin? Tani Flori, mos na bëj të qeshim se mbas edhe ndodh që i marrin dhe numrin.